Profesor Giuliano Di Bernardo, një prej intelektualve dhe filozofove më të njohur në mbarbotën, ka mbajtur një leksion të hapur në bibliotekën e Korçës. Liberalizmi kundër totalitarizmit erdhi si pjesë e një botimi, ku dy antropologji krahasohen për pushtimin e planetit Tokë. Libri im flet për luftën Rusi-Ukrainë, një luftë në të cilën po rrezikojmë shumë. Rreziku që kampet e Europës të vendosin të hyjnë në luftë me Rusinë është tepër i lartë dhe është një rrezik real. Kam sjell një kopje të librit, pjesë të cilit është ky rrëfim, një libër i publikuar pak kohë më parë në Itali dhe do e dhuroj edhe një libër për bibliotekën e qytetit të Korçës. Ftesa për të mbajtur këtë leksion në Korçë erdhi nga Pain Albania dhe Biblioteka Publike e qytetit të Korçës. Ka gjithë ato publikime. Dhe është një mendim i ndritur dhe nuk është vetëm. Për të sjellë në këtë rajon tonin të bukur, bashkë me profesorët e tjerë, ide të zhvillimit për një temë të caktuar të rëndësishme. Është një leksion i cili i përket vëllimit të tij të fundit, 2024, i cili flet për eksplorimin e liberalizmit dhe totalitarizmit, njëkohësisht edhe studimin antropologjik të këtyre formave, të sistemeve, si dhe ndikimin që kanë ato në shoqëritë bashkëkohore. Ndërbotimet e profesor Giuliano Di Bernardo janë dituria njerëzore, nga fizikat e sociologjiat e feja, Rusi-Ukrainë drejt luftës së tretë botërore, pikpamja e një mjeshtri të madh të masonerisë.